Nga tani e tutje të gjitha inspektimet e inspektoratit qendror do të kryhen në kohë reale dhe kjo fal një donacioni të USAID me 260 paketa inspektimi. Këto paketa kanë në përbërje të tyre një laptop, një skaner dhe një printer me qëllim përdorimin e tyre në teren nga inspektorët për ta bërë më efikas kontrollin dhe gjithë vlera e projektit ka vlerën e 1.5 milion dollarëve. Në emër të USAID-it foli Paige Alexander, e cila theksoi rëndësinë e reformës në inspektim. E pranishme në këtë ceremoni ishte edhe Ministra e Inovacionit dhe Administrimit Publik, Milena Arrito. Ajo në fjalën e saj u shpreh se kontrolli i inspektimit është një nga detyrat e mëdha të qeverisë. Zbatimi i ligjit dhe jo vetëm cilësia e ligjeve është një nga problemet e mëdha që ka sot shoqëria shqiptare. Ndaj përmirësimi i cilësisë kontrollit në përgjithësi dhe inspektimit në veçanti është për këtë arsye një nga detyrat e mëdha që presin qeverinë tonë. Fondet e dhuruara nga USAID për këtë projekt menaxhohen në mënyrë të drejtë për drejtë nga strukturat financiare shtetërore si dhe nga thesari i shtetit. Ky investim do të ndikojë në përmirësimin dhe rritjen e rezultateve operacionale të institucioneve, në rritjen e transparencës në mjediset e punës, si dhe në rritjen e përgjegjshmërisë dhe efektivitetit të punonjësve të inspektorateve kryesore në vend. Ky është një projekt pilot i qeverisë me mbështetjen e USAID dhe do të aplikohet fillimisht në tre inspektoriate, atë të punës, shëndetësisë dhe mjedisit.